Të krenë së është në studio miqë dashur, jemi në pjesën e fundit të programit dhe ashtu se kursat e kam thënë që në fillim do të kemi një personazh shumë special, sepse ajo është mbajtur si një simbol i feminilitetit shqiptar dhe bëhet fjalë për të mirë njohurën Liliana Hoxha, e cila rikthehet në këtë studio. Shumë nderë dhe kënaqësi, dashur. Mirë se ju gjej. Faleminderit. Kënaqësia është e imja. Nuk e ardhur vetëm sot, sepse është botimi yt i fundit, libri në titullin Tanët, që mbart brenda ti shumë të vërteta, shumë ngjarje që ti sot ke preferuar ti bësh publike përmes ti, apo jo? Po. Fillimisht, pse e ke titulluar Tanët, Lilian? Do të isha thoshja që ka ardhur libri pastaj un se të shkruash për tema kaq të mëdha, nuk është e lehtë. Nuk është e lehtë. Të mos përdorim domethënë terma më të egzageruara, po them thjesht në mënyrën më modeste që nuk është e lehtë. Ky libër vjen pas librit Pushtimi i Brendshëm, që ka qenë një libër akuz që i bëhet ish pushtetit komunist, ish kupolës komuniste. Shumë sukses, shumë, dhe shumë i komentuar. Me në krye Ramizalin Menexhmie Hoxhën, mendonja atere, sot them Nexhmie Hoxhën me Ramizalin, do më thëmë kryesorja ka qenë Nexhmie Hoxha, se këshu kanë ardhur ngjarjet dhe janë vërtetuar ngjarjet vetë, naturisht në sajt të studimit tim. Në qoftë se në atë libri kam vënë theksin Ramizalis, sot i vë theksin Nexhmie Hoxhës, jo vetëm pse ai nuk është më, po se kështu më rezulton. Çfarë kam dashur të them me Tanët? Ky libër është kam dashur të sjell diçka edhe më të freskët, mos jetë vetëm akuzë, po të jetë edhe narrativ dhe përshkrim, edhe pra të jetë të ndërthurur me pjesën artistike brenda. Aq sa mundem, domethënë kam tentuar dhe ndonjë prozë artistike. Gjithnjë lidhur me element biografik që lexuesi të mos më njohë vetëm si denoncuese apo akuzatore, po duhet të më njohë pak edhe së brendshmi. Domethënë cila është Liliana e vërtet? Domethënë kush është Liliana, se akuzat i ka në duar, po kush është Liliana kam dashur të sill në këtë libër. Mirë po, ashtu si që ndodhën gjarjet, libri përsëri u bë shumë i rëndë, sidomos në pjesën e fundit të ti. Me gjitha të, para se të ndalem i atje, ishte e pashmangshme. Ishte e pashmangshme. Pyetja radhës rrjedhimisht është, çfarë të vërtetash mendon se ke thënë brenda këtij libri, brenda Tanët? Brenda Tanët duhet të thënë njërë se kush janë Tanët. Gjithnjë dhe theksoj për cilin do dëgjus, që evitohet pash në mënyrë të qëllimt, evitohet termi agentur. Flitet për sabotoj e majta, sabotoj e djathta, sabotoj ky pushteti kaluar, sabotoj ky pushteti ardhshëm. Por nuk flitet kur për termin agentur. Shqipëria nuk i ka shpëtuar kur sundimit të agenturave. Në base asë një vënd nuk i shpëton, se agentura atë rol ka të infiltroj, po Shqipëria ka qene dominuar, ka qene shtypur, ka qene e drejtuar nga agentura, sidomos nga UDB-ja, nën sistemin komunist. Në gjithmonë ka menduar përse sistemi ynë komunist, sistemi shqiptar komunist, sistemi Enver Hoxhës, komunist, ka qenë sistemi më i egër në Ballkan. Duke njohur personalisht Enver Hoxhën, nuk më rezultonte që prej Enver Hoxhës ky sistem të jetë më i egri. Ndërkaq, kam vënë re në kurizin tim dhe dëshmia personale është më e bindshmja se çdo dëshmi tjetër, se e ke ndjerë në lëkurë, që në komunizëm ekzistonin dy fraksione, dy rryma të pëndjeshme për njeriu në thjesht, por që unë që isha pran Enver Hoxhës,
i kam ndjerë. Njerëzit që ishin besnik të Enver Hoxhës më donin, njerëzit që ishin kundërshtar të Enver Hoxhës nuk më donin. Kjo arriti... Në kote sot? Pikërish kjo më shqetson. Që këta njerëz vazhdojnë. Në Xhymi Hoxha atere, thoshte, sidomos pas vdekjes së Enverit, thoshte, ku vini njerëzit për të ngushëlluar, thoshte, këta janë tanët, mes të shqiptarëve. Shqiptari me shqiptari. Të gjithë vini në shtëpi. Këta janë tanët. Unë të rëndit isha se thoshe, çdo me thënë që këta janë tanët. Këta shqiptarë janë tanët, këta shqiptarë nuk janë tanët. Si që ka thënë, mes për fëmijët e saj, për djalin e madh dhe për vajzën, që këta janë të mitë, i ka thënë Ramizalis, në syton, kurse Sokoli dhe unë nuk ishim të saj. Këto gjëra më bënin shumë përshtypje dhe natyrisht që janë futur analizave më të thella, duke u prekur dhe personalisht dhe duke e par problemin gjërësisht deri në anën përgjithësuese kombëtare. Pse e kujtoni kaq shumë dhe kaq fort të shkuarën tuaj sot? Unë nuk kujtoj të shkuarën time sot. Unë analizoj të shkuarën për shqiptarët. E shkuara ime sot nuk është problem për mua. E shkuara është e shkuar. Për mua nuk ka asnjë lloj problemi. Unë kam folur e kam thënë sikur i ndjeri Ramizalia ishte këtu, në Xhymi Hoxha jetë këtu. Dhe të mos punojmë mbrapa krave akoma, po ti thoshja, pse nuk është kështu? Kjo që kam thënë nuk është kështu? Kjo unë akuzoj. Unë nuk merrem me të kaluarën. Po unë akuzoj dhe e kthej në problem kombëtar. Seriana, nëse për ju nuk ka efekt të shkuara, pse për shqiptarët duhet këtë? Pse duhet edhe një herë ju t'ja riktheni në vëmendje përmes botimit tuaj të fundit? Ah, tani, kjo varet nga... kjo varet nga këndvështrimi. Unë nxjerr librin tim, se mendoj që ka rëndësi historia. Dhe mendoj që të vëtheksim pse komunizmi ishte më jegër, se ishte agentura poshtë komunizmit. Në qoftë se kjo si intereson njeriu, mos ta blej librin. Mos më thrisni këtu, e dashur. Kjo absolutisht. Nëpërmjet kësaj pyetje ne duam të kuptojmë mesazhin që përcjell libri. Pikërisht kuptoni drejt. Pikërisht ky është mesazhi, unë për këtë po flas. Kush është interesuar të di historinë nga një dëshmitar që ka qenë dhe popull, edhe në kupol, ta marri ta lexoj. Pse lini nevoja kush që... nuk do, kush nuk do, të mos interesohet për këtë çështje. Pse lini nevoja që disa ngjarje të bëhesh publike dhe si i përzgjodhët ju këto ngjarje, cilat ishin ato më të fortat? Unë kam bërë për publike të gjitha ato ngjarje që sipas meje vërtetojnë akuzën. Dhe nuk kam bërë publike ngjarjet shumë të dobta, shumë vulgare, që dhe ato e vërtetojnë akuzën, por unë i kam seleksionuar si shumë e skine dhe nuk do desha të ishin, do më thënë, do preknin etikën e personalitetit tim. Ju ka ardhur keq për ato fotot pa publikuar? Mua të më vi keq për fotot e pa... Po, më duke se nuk e një fnimi problemin. Nuk janë fotot pa publikuar a këtu. Këtu është çështja me Meçeut. Më vjen keq, dua t'ja u them që jeni e pa pregatitur për librin. Do me thënë që libri... Unë vita prezentoj librin. Pa diskutim, po, ndaj edhe pyetje të vlejnë në mënyrë që ju t'jeni sa më e qartë dhe t'a prezentoni vetë për të në shikuesit. Mua nuk më vjen keq për pyetje, për fotot e pa publikuara, mua më vjen keq për fotot tona të izoluara, të mbledhura, për shënimet e fëmijëve të mi, për letrat e fëmijëve të mi, për shënimet e Enverit lidhur me ne, të mbledhura, për gjithçka tjetër, për dosjen me Meçeu dhe tablon sinoptike të Enver Hoxhës,
për të cilën është marrë një Xhmi Hoxha dhe Ramiz Alia, dhe në qo se ka mundësi këtu kamera t'japi edhe faksimilet e tyre, ja. Të gjitha këto, do me thonë sendet e mija personale, të vjedhura, disa të padhona, nuk i njofë, nuk i dija që egzistonin, të tjerat të vjedhura nga apartamenti im, janë gjetur të mbështjela nga në Xhmi Hoxha në dosjen e Mehmet Çeut. Përse duhet që gjërat tona, gjërat e djalit të saj, të mbështjela... Që ishë shumë personale? Shumë personale dhe të panjohura nga ne, ose fotografia e vajzës apo shënimi i djalit që na ka dërguar letrat kur s'kemi qënë t'jenë mbledhur të gjitha. Një original i Enverit, shënimi original i Enverit që unë e kisha fshehur me shumë kujdes bashkë me Tolin, se gjithë një thoshnim që do acarohet në Xhmia se kishte problemet t'ila, ka problemet t'ila, patologi, ambicje të shfrenuar, një letër dërguar Sokolit, një letër e Enverit që i drejtojt dhe asaj, i drejtojt në Xhmies për Sokolin, që nuk i ke shkruar djalit ti se sile si një zonë një madhe, të gjitha këto në një spektër shumë të gjërë diabolik, në një spektër poliedrik, gati 360 grad, nga djalëzia, përveç se nga tendenca e pushtetit që është kryesorja, të eliminonte të paktën nga dukja, nga vëmendja, nga mos të rënit në sy, të ekzistonte vetëm trashëgimtari që është i liri, ajo ndaj djalit saj ka bërë këtë vepër. Dhe ka futur befasin tona, sende tona, bashkë me sekretet e saj ndaj vdekjes të Mehmet Çeut dhe ndaj përpunimit të tablo sinoptike që kanë përpunuar këta të dy dhe s'ka asë edhe një gërm të Enver Hoxhës, i ka futur në dosjen e Mehmet Çeut. Dhe të gjesh gjërat e tua në dosjen e Mehmet Çeut, nuk ke se si ti është e qetë. Cilët janë ndjesit ju për cilën, tek sa ju flisnin për librin tuaj në këtë moment të Xhmi Hoxha? Unë e kalova, por në atë kohë kam pësuar. Kam pësuar që ndjeva që unë e dija që ajo është kryesorja. Thash, më vonë e mora veshë, kam marrë veshë që në Kanada. Po kur kam parë dhe këtë dosje në krimit, që e kam quajtur dosja e krimit të vdekur dhe krimit të gjallë, krimi vdekur është Mehmet Çeut, me gjithë letrat e ti që ka brënda në dosje, bashkë me fëmijët e ti, dhe aty janë dhe letrat e fëmijëve të mi. Tregojmë pak fotot e librit të lutam. Jo, përpara duhet të japë shkrimin e Ramiz Alis, dërguar në Xhmies, për tablon sinoptike. Dhe pastaj shkrimin e në Xhmies për tablon sinoptike drejtuar Ramiz Alis. Si mundet të bëjmë këtë? Dakord, kamera e shikon, kështu që është të qartë. Pa problem, mund të mbajmë në atë pozicion. Mund të drejtojmë edhe këte. Okej, të këthejmë, Zani Liana? Ku duhet? Po, kështu kemi mundësi të fokusojmë. Kjo është shkrimi i në Xhmi Hoxhës. Jemi në kamera, jemi në regull, kështu që të gjithë teleshikuesit kanë mundësi që të shohen këtë pjesë nga libri Tanët. Okej, e kemi parë mjaftueshëm. Kjo i drejtojt Ramizit, kurse Ramizi i drejtojt në Xhmies. Për Mehmet Çeun. Oke. Gjithësi, është e pamundur që të arrijë të lexohet nga teleshikuesit, ata që janë interesuar librin tani mund ta marrin, mund ta shpëtojnë. Ky kapitull përmbys gjithë librin, për mendimin tim fatkeqësisht. Ky kapitull përmbys gjithë librin, se më erdhi shumë vonë në kohë, ashtu që lloj, sa do që mund të them që një dorë e fatit më çoi që ta gjej. Kërkon trajtimë vete, por do ishte... Sa impenjim? Do ishte... Sa kohë ju ka marrë libri, deri në përfundimin e të të të? Libri më ka marrë asë edhe një vit, po të mos ishte kjo... Kjoj kapitull. I fundit. Kjoj kapitull i fundit. Që ishte edhe më i rëndi atë ku... Që ishte më i rëndi dhe nuk ka marrë përsi për të
analizoj asgjë, vetëm kam sfjeguar fotografi më fotografi përse ajo mund t'i ketë fshehur. Cila është arsyeja që ajo i ka fshehur këto fotografi? Dhe kaq. Dhe në të gjitha këto fotografi ja është vetëm familja ime. Vetëm familja ime përfshi... Exakt, për të asëruar, kjo ishte dhe pyetja ime. Vetëm familja ime... Pse u fshehën fotografitë? Vetëm familja ime, deri aty, kur ka familja ime në pozita të ngushta me Enver Hoxhën, kur Enveri është me fëmijët e mi, kur Enveri është me mua... Ka veshur një xhaket të cilën ju ja keni dhuruar? Ajo është tjetër gjë, ai ishte motivi, do më thënë që... Pse i ka fshehur? Ka fshehur dhe vetën e vetë me Enverin. Pse? Sa i... Me qëfar lidhe, me qëfar njarje? Nuk e mbaj mend. Unë nuk e mbaj mend kur i gjeta aty që ajo fsheh dhe vetën e vetë me Enverin, duhet të shikosh arsyen pse e ka fshehur. Dhe arsyeja e parë duket që ai se ka mendjen kur ajo e shikon duke qeshur. Arsyeja e dytë është që atë ditë ai ka thënë dua të vesh xhaketën që më dha Liliana. Kaq nuk jam marr me këto gjëra. Nuk keni filluar. Dhe më e theksuar është që fshet dhe fotografin time apo të stolit pas vdekjes e Enverit, ose nuk e di mirë datën e këtyre evenimenteve me Ramizalin. Ne nuk duhet të rinim asë me Ramizalin, ose nuk duhet të na shifte njëri me Ramizalin. Ne, do me thënë, duhet ishim njerëzit më të padukshëm të familjes, gjuglini. Ndërkaq që Enver Hoxha në afronte më shumë se të tjerët. Mendoni se do të ketë efekt libri? Edhe keni marrë komentet e para, Zoja Lilja? Unë nuk dal për të bërë reklam libri tim. Unë kam bërë një punë shumë të ndjerë, kam dashur të them kush jam unë krahas akuzave, unë dhe akuza, paralelisht unë dhe shoqëria, me ndjeshmërin time, me filozofin time, nuk i japë mësim askujt që të jem invadente, por mendoj që kush do të di, do mësoj shumë më tepër se sa mund ta imagjinoj, kush do të di. Kush nuk është interesuar dhe do të mbetet në atë ignorancën e vetë për të cilën shquhet sot shoqëria jonë, është problemi ti. E keni shpjeguar fare qartë librin tuaj, Zoja Hoxha, në këtë bisedë tonën, e cila ishte besoj edhe në kohë mjaftueshme. Pyetja fundit është, kënaqësia më e madhe që ka dhënë ky libër? Nuk më dha kënaqësi, se thash, fundi ishte shumë tronditës. Dhe nuk më dha. Më kishte dhënë kënaqësi erë pas ere, se e vërteta është që çdo gjë që kam shkruar e kam shkruar me një frym dhe nuk i kthesha më. Nuk e lexoj vetë. Nuk e lexoj veten time. Jo, nuk e lexoj veten time dy herë, se jam metikuloze dhe e dija që do fillonja shënimet dhe i hiqja dhe kështu me një frym ka ikur brenda vitit, kurse gjetja në fund ishte traumatike më e forta e gjitha gjërave që kam pësuar, se praktikisht gjeta faktet, gjë që unë e kisha arritur në konkluzion, por unë gjeta faktet dhe t'i gjesh faktet tila, sidomos për fëmijët, unë nuk di se çfarë dimensione mund t'i japë një karakteri të tilë. Dhe desha të theksoj që në tanët janë të gjithë njerëzit e saj. Të saj në përmjet rrugve, nepotizmit e të tjera me radhë. Kjo histori ka qënë që në 24, që kur ajo ka qënë e rekrutuar, me zogun edhe me udbën, dhe ka vazhduar deri sot. Ajo s'ka nevoj të bëja zgjë, e bëjnë të tjerët, se rjeti është midis nesh. Tanët janë midis nesh. Se si dalohen këta, unë për vetën time i daloj nga veprat që bëjnë ndaj meje.
Por ama prap i falë se shqiptar janë, edhe është udba që ka bërqilizëm shqiptarët. Sepse nuk flasin, sepse këtë nuk e përmend kur politika dhe media, sidomos media, tregon që kjo gjë ju djek shumë. Ne jemi përpjekur që në këtë bisedë tonën të zbulojmë vetëm disa prej detajeve të këtij libri që po bën zhurmë momentalisht në media. Ndaj ju falenderoj shumë që gjetët kohën dhe na kushtuat në programin tani me këtë ekran të Vision Plus. Është gjithmonë kënaqësi sa që rikthehesh. Është kënaqësi për mua. Unë u përpoq aq sa mundem që t'i jap diçka. Domethënë të sqaroj diçka. Për të gjithë ata që janë kurioz, patjetër që mund ta kenë në duart e tyre. Është problemi tash më është publikuar. Për mua ka dashur. Faleminderit që na keni ndjekur. Faleminderit shumë Butik Pendium që gjendet tek ata që mëson veshën time. Bashkëtakohemi nesër. Kalofshi një ditë mrekullueshme. Mirupafshim.